3. Sa është data sot? Sot është data 7 nëntor. 7 nëntor 2018. Se nuk të fiksohet, Isli? Ka patur ndonjë gjë të rëndësishme dje apo ka ndonjë gjë të rëndësishme nesër që të fiksohet kjo data e mesit? 10 ditë e para të muajit janë vështirë për të kapur kush është 4, kush është 5, po, nga 1 është 80 është më e vështirë vërtet. Po. Megjithatë sot që kanë 7. Sot janë 7, po. Shtot 7. Edhe sot për shkak do veçonim si ditë që duhet shënuar në gjithë botën sepse është dita e ndërgjegjësimit kundër stresit. E rëndësishme. Fenomenit. Të stresit. Qartë. Kjo ditë u themelua nga Organizata Ndërkombëtare e Menaxhimit të Stresit për ndihmuar në sigurimin e informacionit të zgjeruar për të gjithë, por edhe të strategjive se si mund të adresohet kjo plagë e shoqërive moderne, qoftë për individët, qoftë edhe për kompanitë, në një spektër më të gjerë. Edhe organizata fokusohet tek ndihma ndaj punonjësve dhe punëdhënësve që ndërtojnë një program të përbashkët, por edhe individët që të përmirësojnë shëndetin e tyre mendor, për gjithë ata që stresojnë në punë. Kjo organizat ka 8 këshilla. Kufizoni orët e punës ekstra. Mbani shënimi, ju lutem, ose fiksojeni në mendjen tuaj. Planifikojeni mbledhjet gjatë orarit të punës. Bëni pushime të rregullta. Përpiquni të mos e merrni punën në shtëpi. Kjo është e rëndësishme. Kjo është më e rëndësishme. Merrni ditët tuaja të pushimeve, akoma më e rëndësishme. Është në rregull të thuash jo ndonjëherë, po e drejtoj veten kishte nga vetja, dorë nga vetja, qëndroni larg teknologjisë, nga ori po e drejtoj. Dhe kërkoni të punoni me orare fleksibël nëse është e mundur. Pra janë 8 këshilla të cilat mund të ndihmojnë reduktimin e stresit, paktën më sa kemi ne në dorë, se jo çdo gjë është në dorën tonë. Ndërkohë që t'ju ndihmoj me reduktimin e stresit, ka një tjetër ditë që shënohet. Sot edhe është pikërisht dita e çokoladës me bajame, është e sigurt që e heq stresin. Këtë ju a themur me bindjen më të plotë, kam studim personal. Kjo ditë feston kombinimin e veçantë të çokoladës së errët me qumësh dhe bajameve. Kjo është një nga recetat më të vjetra në Evropë dhe është botuar që në shekullin e 18 në librat e kuzhinës angleze. Ndërkohë që nga dita e çokoladës me bajame shkojmë te dita për qafon Arush Pellushi. Ku është Arushi? Hajde Isli të përqafoj pak. Ndoshta është lodra që na kanë dhuruar të parën, ose që ne ua kemi dhuruar të parën fëmijëve tan. E kam me Islin këtu. Të gjithë kanë pasur nga një lodër pellushi të paktën një herë në jetë. Pra, dhe dita e sotme është një mundësi më shumë për t'ju kthyer kujtimeve të ëmbla të fëmijërisë. Nuk e dha që butë. Nuk kam aq lesh sa një Arush Pellushi. Ja, Arush Pellushat janë të butë. Si jam i butë, kanë filluar palestrën. Nuk e butë, po pra. Ndoshta për këtë arsye. Nuk e kuptoj pse njerëzit insistojnë që të bëjmë vetëm palestër gjithkohë, të forcohen edhe mos të jenë si Arush Pellusha. Megjithatë, nëpër dyqane ka plot, kështu që i kompensojmë. Mirë, tani le të shohim se ç'na thot Dafina kur gjo nuk kallzojna. Dafina Ziqiri. E ke. Mirë, ishte Dafina Ziqari me kur gjon nuk kallzojna, edhe nëse duam dhe një lajm të fundit që vjen pikërisht nga këngëtarja është se tashmë zyrtarisht është pjesë e OTR, e grupit të Noise-it. Kjo neve na bën të mendojmë se nuk e di. Jo, çefi saj. Bravo qoftë, ja shohim tani në një bashkëpunim të mundshëm. Ti themi Dafinës kujdes nga përdorimi i ushqimeve të cilat mund të kenë kimikatet të jashtëzakonshme. Dhe jo vetëm, edhe kozmetika që te femrat është një tmerr i madh dhe duket se gjithmonë ka patur një alarm, po tashmë mjekët e shtojnë edhe më shumë këtë alarm, pasi duket se kimikatet që na vijnë nga përdorimi i produkteve të ndryshme të kozmetikës, sidomos në femrave, por jo vetëm, edhe nga ushqimet, shtojnë të gjithë probabilitetin dhe rastet e shqiptarëve me sëmundjet në gjak. Na bën të mendohemi që jetëgjatësia e pacientëve me sëmundje maligne në vendin tonë është sa gjysma e atyre në vendet tjera të Europës. Edhe është për t'i vënë pak gishtin kokës, pra sa varet nga ne. Megjithatë, diskutojmë sot për çfarë nuk varet nga ne, por jemi në kontakt të përditshëm. Edhe pikërisht për këtë flasim me të ftuarin në këtë mëngjes, është mjeku Arben Ivanaj. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Mirëmëngjes Arben, mirë se na erdhe. Është një këmbane fort që ka rënë alarmi për atë se çfarë është ky rrezik që na vjen për sëmundjet e gjakut nga kimikatet e shumta që janë jo vetëm produkte kozmetike, por edhe në ushqime. Nuk e di, pyetja parë të paktën që më vjen antyshëm do ishte për atë se si ka ndryshuar në fakt e gjithë jeta jon këto 25 vite duke mbërritur deri te ky alarm. Fillimi i ndryshimit cilësisë jetës tonë ndoshta në përgjithësi në perëndim ka filluar në vitet 70, si themi jeta moderne, modernizimi i jetës, cilësisë jetës, industrializimi i gjithçkajt. Dhe kjo bane që të kuptojmë më mirë
edhe mënyrën se si linin një numër madh smundjesh. Vitet 60, vitet 70 fillon me kuptuar eksakt se si linat që quhen kanceret në përgjithësi dhe kanceret e gjakut me xhantime që janë merren me kanceret e gjakut. Dhe në mënyrë graduale kuptuam se jeta jon, ajo që bëjmë ne për ditë, kondicionon genet tona. Genet tona janë ato pajisjet me anë të cilat prodhohet gjithçka. Ne ndërtona nga proteinat. Proteinat e njësi jam në vogël e ndërtimit të diçkajet, pasi puna tullave që ndërtohet pallati. Pyetja shtohet mëse janë ndërtuar këto tulla, me çfarë materiale është bërë tulla. Pastaj që ndërtohet pallati duhet të ketë lloj lidhës. Çdo gjë ka një formulë të vetë. Eksakt. Pra në mënyrë të tillë është ndërtuar edhe organizmi jon. Çdo produkt që duhet të ndërtuar një pallat, pra që me përgatit dhaçin, me përgatit tullën, me hekuri, mënyra muratore që rregullon, pra gjitha këto gjëra intervenojnë në cilësinë e godinës që ndërtohet. Absolutisht, është e njëjta gjë, edhe me organizmin tonë. Gjithçka që përdoret për ndërtuar qelizën dhe pastaj nga qeliza marr në si qenie humane. Të hedhim 7 pastaj. Influencon në version direkt dhe këtë kemi kuptuar në mënyrë graduale. Nuk ka me një ditë të kuptuarit e kësaj. Dhe kemi ardhur tek pastaj tek kuptuarit e mall që gjitha produktet që vinë nga jashtë, për shembull, në pas problemeve që ndodhen me radioaktivitetin, qoftë në Hiroshima, në Japoni, qoftë në Ukrainë, e kuptuam që është e padiskutueshme tashmë që produktet radioaktive japin kancer. Absolutisht. Tani japin kancer gjakut po ashtu. Kur themi që doktorët japin alarmin, edhe fusim shifra, njerëzit e bëjnë akoma më të qartë panoramën, edhe ata që po na ndjekin në shtëpi e ndërtojnë atë për çfarë po flasim ne. Meqense nga goja juaj merr tjetër vlerë, dhe për këtë arsye ju kemi ftuar edhe në studio, a ka dhëna shkencore se sa përqind janë fajtor, kimikatet në shfaqjen e sëmundjeve malinje të gjakut? Janë të gjithë faktorët së bashku, nuk është një faktor që influencon më shumë se tjetri dhe është shumë e vështirë praktikisht. Jo, sa është përqindja, më thënë, mund të jetë shumë faktor kimik. Po, këtë do të vi. Për shembull, janë disa pesticide, për cilat janë edhe mediat më të mëdha kanë shkruar, dhe janë disa grupe politike në Evropë të cilat janë duke luftuar fort për ta penguar përdorimin e këtij pesticidit në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat është konfirmuar se përdorimi i këtij jep gjithmonë kancer tek njerëzit. Dhe më fundit është një lulishtar, pra që merret me rregullimin e lule në Amerikë, sapo ka fituar gjyqin në shkallë të parë, i cili kishte 30 vjet që punonte me këtë produktin, në moshën 56 vjeç bani kancer, dhe holli kompaninë që prodhonte produktin sepse ke shkruajt aty poshtë që ky produkt mund të jap kancer. Po. Dhe hollin gjyq dhe ka fituar gjyqin me i dënë shpërblim për $256 milion. Po flasim për një rast tani të vonë. Po pra se është shpallur tani vonë vendimi që fitoi si precedent. Tani ka kalu procesi ato si shalën në 3 shkallat e gjykates. Pra është sensibiliteti jashtëzakonisht i madh. Tani marrim me veçuar të gjithë produktet në mënyrë individuale, nuk ka studime konkrete. Po të gjithë produktet e dim se bëjnë faktin. Dhe kjo nuk është se doli sot apo dje. Kjo është një çështje që në mënyrë graduale ka patur thirrje, pra ka patur informacion. Praktikisht në të gjitha ato që themi kush janë të shkaktarët e sëmundjeve, zyrtarisht është futur fjala produkt kimik, tash ka produkt kimike të mira, ka produkte kimike të këqija. Para 30 vitesh edhe këtë për produktin që po flasim, nuk e mendoshim se mund të jap problem tillë. Çfarë bani ky produkt? Ky produkt i bani që të rritet me disa herë prodhime bujqësore. Por nuk e dinim se jep këtë problem. Tani në 30 vite jemi më qartë. Të njëjtin problem duhet të jemi atentiv me çdo produkt. Nëse është kimik, pavarësisht se sot është shumë i mirë, na duket. Nëse mund të jetë i keq. Nëse mund të jetë i keq. Megjithatë, në përditshmërinë tonë, duke nisur që nga larja e enëve deri te gjithçka mund konsumojmë deri në mbrëmje me përmbajtje kimikatesh apo konservantësh të ndryshëm, duke ju referuar ushqimit. Cilat janë produktet që konsumatori dhe publiku duhet që të ketë më shumë vëmendje dhe kujdes? Duhet jemi relativisht të kujdesshëm në përdorimin për shembull, larja e durve para 200 vjetëve për herë të parë rriti jetëgjatësinë e popullatës në mënyrë të dukshme para 200 vjetësh. Vetëm larja e durve. Të kuptuarit se duhet me la produktet me cilat ne jetojmë, e bani që të rritet cilësia e jetës, që sot kemi rritë një cilësi jetës praktikisht shumë të mirë në krahasim me 100 vjet përpara. Tani
Moslarja e enëve, çfarë sjell? Infeksion të përgjithshëm Gjithë familjes. Gjithë lagjes. Pa. Me çfarë t'i lajmë enët? Atëherë, industria të gjen një produkt i cili është potencialisht më pak toksik, më pak i dëmshëm. Pra, sigurisht që gjithçka duhen, pra edhe kozmetika duhet se nuk do shkojmë në punë apo nuk do dalim në televizor. Ne sot kemi vënë për shkak, kështu që ja ku jemi në kontakt përditshëm me këtë. Është normale, duhet vënë. Por është puna atyre që merren me prodhimin, industrializimin e tyre me pra secilit bëj punën e vet. Ne jemi konsumatorët, ne duhet ta përdorim patjetër. Dhe ne duhet jemi të sigurt. Ne duhet jemi të sigurt. Por nga ana tjetër, ata që merren me këtë proces, duhet ta kenë dhe e kanë praktikisht aktualisht. Ka të paktën 10 vjet që në të gjitha ato flet palosit praktikisht është shkruar ka këto produkte. Po, edhe mungojnë këto produkte që përgjithsisht për shkak parabeni nënvizohet gjithmonë tek produktet. Eksakt. Për shembull, dhe çdo vit tani Organizata Botërore e Shëndetësisë apo Organizata për Mbrojtjen e Ushqimit në përgjithësi çdo vit revizionon listën e produkteve të cilat janë potencialisht ose ka të dhëna që mund të jenë të dëmshme. Pra, gjithmonë ka të dhëna që mund të jenë të dëmshme. Për shembull, dhënat që janë kategorikisht të sigurt, duhani, alkooli apo produktet radioaktive janë kategorisht të ndaluara. Për kjo është arsye pse prodhu ligji për duhanin, ligji për alkoolin, për vetë se ishim të bindur se këto produkte japin kancer. Njëjtën gjë tani për produktet që sapo folim që mos bëjmë në reklam në televizor. Pra, ka një listë, ka një amendament të Parlamentit Evropian që kërkon gjitha vendeve që të shikojnë mundësinë që në 5 vite të ardhshme të ndalohet. Është shumë për zemër si politikisht nga të gjelbërit dhe nga të majtit përgjithsisht në Evropë. Pra, kjo ka bën dijet tona, duke kuptuar më mirë dhe duke njohur më mirë jetën dhe me mënyrën se si ne jetojmë, ka bën që të jemi gjithë përditje më atentiv. Pra, shumë e rëndësishme që ekzistenca e këtyre organizmave që kanë për detyrë, ato duhet bëjnë punën e tyre gjithmonë. Absolutisht. Tani frika nga përdorimi i këtyre produkteve të cilat kanë përmbajtje të lartë, shumë gjërave të cilat ne as nuk dimë të lexojmë në momentin që i shohim parë, absolutisht. Edhe të qenit në kontakt të drejt për drejt çdo ditë. Ne të gjithë bashkë mund të lajemi edhe qoftë 2 herë në ditë duke përdorur shampo. Edhe se po hidhja një sy listës së produkteve të cilat përmbajnë këto elemente që janë të dëmshëm, të qenit në kontakt me to në mënyrë të përditshme. Të tipit shampo që janë të kundër morave apo antizbokth që përdoren masivisht nga njerëzit që kanë probleme të tilla. Edhe pastaj boja flokëve, qerpikët fals, boja për vetullat, solucionet për pikat në sy, domethënë shumë produkte që kanë përmbajtje të tipit katrani, mërkuri, parabeni që përmendi Ori, edhe shumë të tjera që unë nuk i di të lexoj, tolueni dhe nuk e kam iden, ama mund të jem në kontakt përditshëm me to, mund të jem duke përdorur ditë për ditë. Ju doktor keni mbajtur ditë e fundit në Tiranë një kongres të hematologëve. Cilat ishin gjetjet për Shqipërinë? I referohemi gjithmonë vendit tonë, ai çfarë na prek ditë për ditë. Hematologjia në Shqipëri ka probleme. Ne nuk kemi shkuar në Evropë as për punë të tjera, jemi larg Evropës se problemet e hematologjisë. Në Evropë nëse marrim kemi shkuar me vetëm Ivna Mula apo disa këngëtar, Rita Ora. Me zëra të mirë artistik pa. Kemi shkuar në Evropë me problemet e tjera praktikisht jemi larg Evropës. Në njëjtën distancë kemi praktikisht edhe problemet e hematologjisë. Por këtë rrallë e veçanta sa ishte se në erdhën në Tiranë për 2 ditë, praktikisht ata që janë njerëzit më të shquar të hematologjisë botërore. Si puna saj marr për analizën vjetore të qeverisë shqiptare marr Trumpi, Merkeli, Macron dhe Meyer. Praktikisht me qenë se shqiptarët do ishte fantastike për hematologjinë ne i sollëm. Shumë mirë. Në jetën 2 ditë me ne ishte shumë e prekshme për të gjithë mjekët, hematologët të Shqipërisë, edhe për atë që janë më të rinj, që është të mundur, nuk janë njerëz si ne, por punojnë më shumë se ne dhe punojnë dhe praktikisht diskutojmë me ta në mënyrën se si me dal nga situata, si me dal nga gjendja. Plus kësaj pastaj ishte eventi tjetër shumë i rëndësishëm është që përfundimisht ne hoqëm atë pjesën e barë që nuk ekzistojmë në Evropë. Aktiviteti jonë ishte akredituar si gjithë aktivitetet tjera shkencore nga Agjencia Evropiane për Akreditimin e Produkteve Shkencore. Dhe kemi njollën tonë. Dhe vitin e ardhshëm mund të vinë edhe nga rajoni për të marrë pjesë me marrë të kreditet që themi ne
kreditet evropiane për si pjesa aktivitetit. Doktor, tani shumë shkurt në përfundim të emisionit për atë se cili është edhe interesi publik. Në të gjitha produktet që ne përdorim, le të themi kimikatet në kafsh, bim, përdorimi hormoneve të kafshët, përdorimi antibiotikëve, domethënë falsifikimi ushqimeve, gjithçka që ne përdorim në konsum, përgjithsisht na bën që të jemi të rrezikuar. Si e mendoni këtë fazë të parandalimit dhe kujdesit që duhet ketë konsumatori? Jemi potencialisht të rrezikuar të gjithë në çdo moment nga përdorimi i këtyre produkteve. Kjo është arsye pse ngriti numër organizmash publik që duket sikur e marrin në rrogën kot në thojza, por nuk është kështu. Pikërisht për të listuar këta organizma teorikisht e kanë të listuar kush janë produktet, kush janë mënyrat e përdorimit të manipulimit të këtyre produkteve potencialisht të rrezikshme për shtetin tonë, dhe ata kanë për detyrë që këto produktet kur të vinë tek ne, kanë ol tashme. As i puna gotës, pastaj do vim te ju. As i puna kristalit të bukur që vëmë në për tavalina, ose në për i kena qujt dikur gradenca, i kena qujt dikur Po, i quajmë gradenca, ende, orindi shtëpiake. Për bukuri, pra as i puna asaj, nëse nuk bëjmë kujdes me qertin, para në tokë u thyej, nuk ngjitet më. Pra, edhe me genet tona, kur të thyet geni dhe kur të përllohet, kur të filloj procesi i smunjes praktikisht këtu pastaj është e vështirë. Si thonë kur të bash për doktor është shumë vonë. Po, e vërtet. Prandaj parandalimi është kryesori. Doktor Ivanaj, faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit doktor. Unë do ikim të heqim grimin tani, se kështu. Unë do shkoj të heq grimin. Jo, se nuk dukeni. Ivanaj, për të qenë të saktë me mbiemrin. Arben Ivanaj. Është dukeni bukur pa grim. Unë jam e sigurt për këtë, nuk e di. Kemi pas pak në program, kemi gjëra shumë interesante për diskutuar dhe muzikë shumë të mirë, mos u largoni nga ne. Flash në Top Albania Radio. Këto janë lajmet e orës 8, unë jam Anibame. Trafiku në rrugën Tiranë-Durrës pritet të dyfishohet brenda 20 vite të ardhshme deri në mbi 100.000 mjete në ditë, duke sjellë më shumë të ardhura për privati nëse qeveria do jap me koncesion. Kompania italiane SPEA ka bërë matjet se si do ndryshojë trafiku gjatë 2 dekadave në vijim. Me këtë trafik, koncesioni rrugës Tiranë-Durrës shndrohet në një biznes me vlerë totale të ardhurash që mund të arrijë mbi 1 miliard euro e gjysmë për 30 vite të jetëgjatësisë së tij. Në studimin e fizibilitetit është parashikuar që tarifa e kalimit të jetë 2 euro për mjetet e vogla dhe 5 për ato më të rënda. Shqipëria do të mbajë një ankan për bonut e thesarit me vlerë 2 miliard lek në 13 nëntor. Kjo është në kuadër të kalendarit të borxheve të Ministrisë së Financave për 3 muajin e 4 të 2018-s. Në ankandin e fundit, në tetor, Ministria shiti në vlerën 2 miliard lek. Vlera ishte 5.3% e njëjtë si në ankandin e kaluar të shtatorit. Kuvendi i Maqedonisë shqyrton sot tekstet e amendamenteve për ndryshimet kushtetuese. 4 amendamentet e propozuara nga qeveria me qëllim ndryshimin e kushtetutës në përputhje me marrëveshjet e Prespës do t'i nënshtrohen debatit në Komisionin për Çështjet Kushtetuese. Prezencën në komision e ka konfirmuar edhe VMRO DPMN-ja. Kreu i Kuvendit, Talat Xhaferi, tha se opozita i ka duart e lidhura për të bërë obstruksione në proces. Kremlini deklaroi se takimi midis presidentit rus Vladimir Putin dhe presidentit amerikan Donald Trump, që u paralajmërua se mund të zhvillohet më 11 nëntor në Paris, tani nuk ka gjasa të ndodhë. Megjithatë, zëdhënësi Dmitri Peskov tha se Trump dhe Putin mund të bisedojnë shkurtimisht gjatë konferencave për 100 vjetor në përfundimin të luftës së parë botërore. Sport. Sot luajnë 4 ndeshjet e mbetura të javës së 12 të kampionatit shqiptar të futbollit. Në orën 14 nisin Laçi, Skënderbeu, Kastrioti, Partizani dhe Kamza Teuta, ndërsa në 17 përballet Flamurtari me Luftëtarin. Ndiu luajt ndeshja Tirana Kuksi, e cila përfundoi në barazim pa gola 0-0. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.